Jetoj me ndjeme ekonomike, apo janë të ngujuar për i vitesh si shkaki i fenomenit të gjakmarjes, por në të dyja rastet kanë një të përbashkët, friken për jetën dhe pamundësin për kujdes shëndetësor. Kjo ka bërë që vullnetar të kishës Fjala e Krishtit dhe fundacionit jo gjakmarjes po jetës të ndërmarrë një nisëm për të ofruar shërbim dentar për 150 persona. Duke i vizituar shpesh, kemi parë nevojën e madhe që ata kanë shëndetësore. Ka disa shërbime që për ta konsiderojnë luks, që nuk do t'jetë në fakt luks, dhe njëri për tyre shërbimi dentar. Këta arsye në na lindi dëshira e madhe për t'i mbështetur këto familje, për t'i ofruar shërbimin dentar Falas. Risia në këtë vit është që përveç dentistëve ka edhe mjek reumatolog. Kemi dhe dy laborant që punojnë protezat, marrin proteza Falas, po gjithashtu kemi dhe oftalmolog kësaj radhe, mjek pediatër, për t'i mbështetur në sa më shumë të kemi mundësi. E keqja e fenomenit gjakmarrjes është se ai ka një efekt jo vetëm në momentin që ndodh, por është një efekt që zgjat në afatgjat për një kohë të gjatë, për shkak se disa familje i lë pa krye familjar, punëtor të mirë, për t'i suportuar këtë familje në të gjitha dimensionet e mundshme. Në familjet e ngujuara, vullnetarët kanë shkuar shtëpi me shtëpi për dhënë ndihmë. Ka familje që kemi shkuar në shtëpi, për hir të kushteve të tyre nuk mund t'i japim emra, po ka burra që janë të ngujuar dhe ne i kemi ofruar shërbimin dentar aty në shtëpi për çfarë mund të ofrohet në kushtet e shtëpisë. Benilton dos Santos është vullnetar nga Brazili, i cili prej 22 vitesh jeton në vendin tonë dhe ofron ndihmën e tij në zonat më të varfra të vendit. Jo vetëm në Shkodra, por ne kemi qenë në vende të ndryshme në këto vend të bukur që ne po jeton. Edhe mbas këtu ne kemi pas në dëshirët e kaloj edhe në vend të tjera si Bosnia, Kosova, vend që janë por ethe këtu. Benilton e quan vetën Brazilian Kuqezi. Unë kam si vend, unë ka thënë që unë jam Brazilian Kuqezi tani. Edhe në vërtet tani unë po boj maksimali nga zembra, edhe si do edhe njerës të tjere si ambasatori shqiptar jashtë, por të si duha njerës për të bashkua me ne, profesionist më shumë në gjëra shëndetësore në këto kohë në fundi, për të ndihmua për të zhvillojë edhe njerëz që kanë nevojë në këto vend. Shërbimet që u dhanë këtyre personave ishin të ndryshme, duke nisur nga i dentar, pediatër, reumatolog e tjerë. Në mungesë të shërbimeve që institucionet duhet të ofrojnë, janë vullnetarët ata të cilët mundohen t'i kompensojnë.